Shyqyr e kryta qëto. E kryte? Po. A e ki për një me që e kryte? Po, i e fshita. Po që në e fshite? E fshite, për mos me i ra ploni, tashti e kop po qavrën, e ki fshin që të rretha ta pshe, gjamav, e derën që shpo me nan, qëre, këto rretha i fshin, krejt, edhe qëto këto rrethat. Ani, no. Qështo? A pse çka o kjo punë kështu, a menove me i mrena më njerë? Po sa dush bënon fshi, po kjo është jashtë, apet po bje dushke. Bjen dushke. Dushke bjen ti du të me fshinje. Ajo bjen ti du me. Edhe dal të na e këshyri. Qa punë ke deli. Ai burri jam që qana, as që jam një për më që ka ba. Qa i bëma pak. Ma mirë të cilët mu, se kjo zullume ma ka shtruar. Çfarë ora, çe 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 çe. Ej. Shh. Flejt, a? Apo të flet? Do, hajde mo. Që hajde? Që që hajde mo, në shpi teme, më ndu, hajde mo? Ka këshna kote mo, pak se. Një njeri, dhe këto ankesa, po t'ja, e mirë, më. Po me hangër më thonë tu, me pi, po, qërë pik dite së flejt. A, din porosin që të më thonë? A, po, be, po, pak. He, së marrë, po, he, s'ka pe sakisin e del mal, e më së më shërdha këtu e shtrime, të të që e plaki ka të unë. Hajde dhe sot, mos shkoj, se jam lodhë diçka. Unë jam të thonë me shku sot, që shtu tha edhe dje, edhe par dje. Jemi me të padrun. Ka pe sakisin, del mal, du, drun të me vibru sot, sonte. Ani, be, I po. coptoj, boni gati për dimën. A e të mija ja? Po, qesës. Një punë njere po të hep të, po shkon e shtrenjë të thotë që je këtu në pushime. Për gjonë shumë, bo, ka doli, se që nuk e hinja, hajde, bo. Po hina si shka po të bo, unë nuk i kam 100 vjet, ty të kam. Po, be, bo. A, unë si më s'ka zë ty, kuna kom i thonë. Ma bre bje, po në pak ma i gjendshëm, ma punëtor pak. Se edhe unë di më shtrime flej, edhe e kam mushëm. Ani be, bo, ani se shkoj. Kismet, me më nëzoti, dali, po. Unë të lanë shpi, ti ka gjumët. Po, kusha unë, ti të shumë unë të. Ti e burë, Po, be, bo, qa. plus je martu. Ha, ki zvesën, dhe një martu unë. Ja, po, për të më thonë, fjorë të qia. Po, po, Ani, bo, kri. Po, qa boni ti, ku kje? Heq, kërkon qaty pak, qaty pak, qaty pak. Sen heq. Nga shumë edhe unë të ladru, me një farë mënyrë, me një farë fjori. Po unë i sigurt, që të kom lanë ty në shpi. Ja, ti dush më Një porosi të kom thonë shumë i po drun ti se më. Një se më me të thonë dy a tri porosi, kur e kyte? Qa me bo, be, bo, ka njerë, po të ka të ke gjumi, edhe... Jo, anë, unë e di, je martu freke, nashta nuk të gjumi natën e ki qef që të ka pak, unë e di ato, po, ma shumë e mgum, ma shumë e mgum. Kur të thamë që të unë, se unë më se keq. Qështu? Nuk rrit be, bo, ani, se qashtu qyshtu është, qashtu e bojna. Tash, se di be, bo, po... Shka po duket nusja? Po shka bre, nusje e re, e mirë, e jeshme. Vallai më më duket mirë, shpedita, pse? Që po vetë? A ka krista i sena, boni sena, shko. Ja, jo be, bo, se ti be, nashtë pak marrë më thonë, ma të vetë, po masi jena vish na dy e ti. Mes meje dhe teje s'ka marre, vetë çka të dush e di, unë i di, ma i ri je ti, nuk i di senet, vetëm çka të dush unë të kallzoj. Normal që e di. Po e qato be bab mos ma mirë ty me të vetë, si me don me vetë naj naj dost temin e është marri e. Fol be se atë di qysh jem tu nejt si me marak, fol çka ka çka u bo, çka ka ndodh, fol. O bab, nusja be diçka, e kur e morra e mire, krejt aty po, E ke pa be ti qysh si krone ka met, që tash si krone u bo o bab. Shka? Po më ka hi be një marak. Po në normal, ma normal, ma më normal. Po qysh je tu menu bre? Pa e normal, tu punu tanë ditën, normal edhe buka se edhe ka ndru venin, ka ardhë në shpi të na, nuk është më shpi të vetën, qysh ka dashtë i ka, tash tu pak normal, që nuse. Vallai. Po mos e bo marak se vjen vete, për ato unë e thash mos ka krisë se në tjetër. Vallai bo, ti po thu vetë që ashtu po, du me të kallzu edhe diçka që është, nashta ma, ma mirë edhe ma udhës me të. Hajde fol. Pasha zotin, e kom zamarit nanën, e kom ni t'i fol nusës, Kogja keq. Edhe t'i bo presion o bob, e vallai nusja po m'duket që e ka kap stresi. Edhe për qata u bo si krone, as s'un tu hongër bukë n'gujë, s'un tu shti. Ja, qyre, nashta pak, pak o të tepru, valla, për me. Vallai po. Unë po mënej mos mos i ka për me mësu, di? Nuse e re me mësu qysh dojna na, jo qysh do naja. Po pak, po, po, pak e, e ran pak, e ran do fjalë për janë, unë po, unë e foli me të. Vallai bob, Po ti foli aty me nuse, vetë e ketë, qysh tek, apo më ta dim se na, s'mujna njerëz mirë ka për çashtu, apo di. Vallai po be babën e veti, po, pasha zotin, Nusja ment e lehta i ka. Ti e di që gruja ment e lehta. Edhe... Jo, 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 mos i, mos i ça mend për të keq. Po qysh i boni vaki, Sufi? O, i bën vakia, i vaki, vakia, vaki, po, nga. Ti si do mirë me të? Jo, po... Nona, pak ma e ranë, edhe unë po, vallai po më nëna mirë për veti, si me ty, si me nuse, si me asë, se di fillimi pak ma e ranë, po, Foli ka pak nuses edhe ti, në duron pak ma shumë, e unë i foli pak grush, nënës tonë, e po besoj që e boj mirë. Vallai bo, këtë yzmetit im djalo, që shumë kem mësu ti. Qashtu, qashtu, mos e. Edhe yzmetin im djalo. Po, qashtu, qashtu, po. qashtu. Që, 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 që kjo do të. Krone o bo, Mos i jep shumë krah, mos i jep shumë krah. Vi gratë ma Po që o bo krona, ha që vjen vetja, ha që Pak ndrrimi, kjo ndrrimi prej asaj shpije, këtë shpije, tana rregullat tona ndryshe prej asaj shpijes atje, hiq ti mos u bo marak për ato, po veç fol me të, fol, kallxoj, hajt se bëhet mirë, mos e le për të m'u ftof, se s'ban edhe gjynah vëlla, gjynah pak. E foli. Unë e bo foli me nuse, i kallxoj që edhe që atë të me fol me nënë. Që të qyre... Oj, nëna jetë... Po më në e nusja që që i ki gruja e Sufit. O, që shtu po kom kjesë, po, e ranë edhe mu e di që, që të shpirti me ka pas, po, po, unë e kom lanë mu, që të marrë mu me të. Ta shyqyr ka ardhë nusja jote, ti ju ka pasoj, unë jam pak, pak më rahat shyqyr. Në një bab, që shtu shte, po... Nëjsën tjetër atë të mënu, kallzom se jam që të edhe jem vetë. Sukur mjek, ku me di shka. Po, a? Pi që tu u shproza me ty. E qashtu, qashtu, qashtu. Veç... Ja, ja, mos e ban shumë marak, mos e ban marak shumë. Bëhet mirë. Po veç mos janë shofert, e din unë se ja, hajtë mos tanin, se që të bëj pare kena më do, s'kena me do, s'kemi kqyr, kemi kqyr, që të sene mos gabo, se mas nej hek edhe ti. A po, po, merre me të mirë. Unë e marr me të mirë edhe kam me fol me ta, po edhe ti fali nanës. Fali se vallaja ka nis koxha ka shtu zullumin. U kry, bro, u kry, u flasën e me to, ti me nusën, unë me to, se mu po vje keq me fol me nusën. E ti e pak ma lirë me to, e fol. Po, po. U kry ky muhabet, u kry, hajt tash, çu, çu ku tash, hes. Hajt, hajt, unë po heci. Hes ti. Hani që të dronë, kështu nej pune, kështu nej sene. Po, po, u kry, po, hajt. Hajt, Jo, s'po di njeri me këtë rini të sotit, po, ja, ma nuse e shumë e mirë. Jo, më ishe dashtën e, e s'po folke, po punoj këna të vetin, sot me tako të vetin, po, s'ka faj. Pasha zotin kjo gruem, a e rano kjo, a, va, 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 kam ja hongër shpirtin, kam ja hongër. Allah, hajde inshallah. O, s'kesh kena ma jam faj, pasha zotin, s'kesh kena faj. Se ke mësu ma të, po se kisha pas ngu. Ajo e ka ditë ngrek ma herët. A u lodhe? A je lodhë ti, se unë jo? Po be pak, a s'te pasha më tash ti na unë e ba, a? Ku mos m'u lodh? Po anë që nuk se për që ato je. Po dhe po, ka shkon rruta e parë dhe e fundit shka. Hej, kujdes çka fol me mua, se te din që kena punë na. Plus ti je nuse edhe që të punë i ki. Oj, kuna po sa në bezbot më një mu të pak. Po, bre, unë po të fshisha, a po do këna mirë? Shumë mirë po do kësh. E di. A ke fshit më herët qëtu në shtëpi ajo? Po, bre, unë nuk fshi, zemër. Ti je nuse. Fshi, fshi, hajde më shpejt. S'kesh, s'kesh ke fajt ti pe. Fshi, bre, farë vllavi ma ke marrë. Po, që qanë vllavin, që Po si ke ra pishman, ai është ma i miri n'mahallë, plus pasunek. Po, s'dvi vallë pasunia. Mujtë në atë Po. mira ti kite në atë respektojna. A pe kap që të këfe e me shku më ndru. Ja, unë se preki këto. Po haj ti përse vallë jam lodh, doj më mbrot tajt në të. Veç nëse e marrë naj kafe tjetër. Hajde, në qoftë se s'pejton shko. Mhm. Qëtash? O, zoti i madh. Ti e për ftë, bre, më ngritëm. Ata je virë shtrigë, e shtrigë. Shumë keq be jam, se di nona më ka, a që ka qenë ka na më po të këtë dera. A more burrë jam që qanë me. Veç mas nanës, mas babës, mas shpisë tame. Ani ku, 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 qështu unë e kum bo të nëna jem, qështu kum fshi unë të nëna jem. Ja, po, vëlloj edhe nëna jote sa e rarë ke, o qika o shumë e zoja, beso gjithë kejt punë t'i ban, e qëtë pitën, o zot, o zot, që ty be une nuk di me qitë, kejt e kum mësue, e kum mësu shumë mirë, a, zot, o zot, që i fshi ata shkollë, pa i fshin gilinderat, pa i fshin gjomat, ja, ja, kejt ploni e nez miro, tana, me fshinje, ku, ku, zot, o zot, o zot, s'u beturojsha heq, heq besa s'po dike, ku, ku more, o vanu aj djallë, s'është me ardhë, ty besi fa për gjona i senone, të, të, të folën ja, knej golin e nusës, qëfar te, inshallah vjen, edhe që, që këshëre, këshëre po, zotin që ka shtë, këshëre. Nuse! Oj nuse! Që nina dhe nuk vjen, që qëfar, qëfar e ishu, zot, o zot, që ka, a se ka fshi ka uqin, as kur qaj, që, që, i pa e fshin ka uqin, e ka, nuse! Oj nuse! Nina dhe nuk vjen, ku, ku, Folena, qysh më rënon që ti e beke qitë kështu? Qysh? o nëse kum qitën e kum drejtu. Po ti e ke drejtu, po qysh e ke drejtu e? Qysh e ke drejtu e? E Po, ti po, ose kum qitë të. Tu se ke qitë, e ke drejtu su kur me pasulën 50 vetë këto. A, më tash e. Cukla që edhe prapë e ke qitë. Cukla do të m'ja qu të nartë nanës këto, si në... Ku dje dikush të na qysh me ta po kështu? pi një kafe, më kapën nervat me tyje. Ha. Që të ba një kafe? Tash. Edhe bir ma qëtu të, të kqyrit që shpeqat. A është mirë? Hej, hej, kadal, kadal, a do më myt me këtë gjithë këtë qera? Kadal. Edhe pak, edhe pak, A mirë. tam. Por zotin a dishte më myt di O jam, po nuk e di që e pen ti kafe. Qysh e pi? E pi, vishë shka, e bje pak kajmak, më sto, më shtimët mësu 2-3 herë. Unë e kofën e du me kajmak, edhe më marru 2-3 herë. O pri. Hajde. E sa, sa të me kofën, mos me ta ditë. Këtu ma qitë që qere në thirë ta mës, ta mës. Zot, të zot ke nesër ku me ti qa. Heq bre, heq s'ja ke zanat, heq. Qy, pistik fo. A, po e ka qi qikën dhe tu i kujton që tu e livdu e ta mu, ma mushi menën. Tu e livdu në pa e po punën heq. A i pishijet puna, livdoj e badihava. E zoja, është që ka jem, e zoja, është që ka jem, që e pesho tashti. S'ki, sun, sun e livdon pa, pa u konën. Ma mirë mos me pas fol heq, bili kisha prit, e kisha di që s'po dika. Ty pistik fo. Tu linon e ka, tu linon e ka, veç me livdu e kërkon punën mos me pas. E po është më në ka fshinke, po të, të, qatë jem sheke fshisës, qatë jem sheke, qatë je as kishe ka të rru, sanët prej udhës, kejt i kish lanë në udhe. Ku zot, o zot. Subhanallah. Hajtë se, ja ka me bon qysh e në konë vet, e qysh i baj punë vet, po dhe vet vëlloj mu qu ma mirë. A i në konë se në konë, që aty ty e qysh pe ban, bili i baj vet. Që? Mu lodh se mu lodh, i baj punë vet. Ka qashto heq, do të rrin, ta këshyrja pja qetë qashto me nejtë. Ty pistik. Inshallah të bëjtë një ajo të mërë së ti ma. E mra, Allah i madh që më ke pru këtë debe, kur kus po dojke përveç burrit tem, edhe ai që është si këtë, ka të njërin që i tjetrit, e së është trigës, inshallah vërë ju kollët. E të kallë vërë ty, e sa boj më të qeltë. Së nguaj e shtrit të dera. Se veç po dake, që është shumë dalë në andra. Dreq. Shtrit plak. A një në ma tri herë plak, kafën, që ti pak sheqer, ma shumë kafe, që ti shumë sheqer, ma pak kafe, o, o, inshallah të zirë të bot. Kafe, herën e parë që e pe, inshallah të mejtë më fit. No, ti ka problem, o, sa është pale, kur t'ja që i kafën pale shka farë punë kam ushti me ba. Nëse veta në ditën se të fshi. Unë pra që qanë ku më ardhë dhe i kërkon kit, kit mos atënve. Jo kam ta bli këto, jo ato, që, që, of. O s'kesh ke fajnë në jam edhe pasha sot. Mos u marto, mos u marto, se e re dhe se ngëve e hëngre. Ani atë, kur e kish hek qevën, o zot i madh. Shtrik. Sholli zoti ja kthen qik të vete në vetën e vetë, e jo në djalin tem. Dreqi e hantë. Shtrikën plak. Hajtë se zoti ja kthen kësaj, në mos ja kthej, ta i naltë ja kthej unë. Hajtë zoti. Oj nuse, hajde moj mua atë kofra pasola çka ke, pi kuni të ke nuse. Tash e nanta bi, tash. Dreqi ja hant, atë kofra, dreqi ja hant, kisha vaj atë dreqi në bark. A erdha? A, që erdha. Hajde. Ule, ule. Oh, oh. A erdha, a qysh? E që qysh? Po sha zgëtë që në shirë, pushtet e përpjetë që aty, zatet një, me një tjetër, me Milaimin pitëm kafe. Oh, isha lodhë, isha kthejnëse. Ti? Po, dhe je lodhë, tu shëtit je lodhë. Unë shka bona, që të shpe si, si majmun më ka bo dhe vetja të loson pasha zotin. Pse be shka u bo, shka ka priq? Valla me qitë nuse pasha zotin. Shuve përsa s'po të të ke bresa. Një kofe, ja lypa, një orë dhe ma ka Po, a? Edhe kur e boni, kur e pruni, shka me pru në spitale ata si kofe qese. Qy, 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 qy. Jo, ja ktheva, edhe e kam njerë, tjera herë, edhe që tu i thash, so me qitë, kofe, so me asi, po për inati, e kish qitë hull, o zot, o zot, që kish qitë atë kofe, tjera herë, unë në sy djallit kam e qitë. Edhe kam i thonë, qështo, qështo, ja po s'durohet qështo. Qebën, qebën qysh shokonun, e shkel, tu se ku me di sa vetje nuk, qashtu bëj e kishtërim? Po. Qashtu, po. Jo, mëre. Po, vëlla. A, na unë i kështë të e bo. Po. Pse më, pse më s'ki durim pak me prit? Pa të veç e numë se e re. Ja dhe mu bash më pëlqeke. E pa fjallë, po po nejke sa po mujke. Kaq? Po dhe? Le se se, se kina marrë ato për ty e për mu. Le, kina marrë për djallë, që qërë në dunë ata me zveti. Ne se kem gole, na. Po. Ma ka qitë kavës, ma ka qitë kavës. A di me ti kur ke ardhë numë se e re. Çka? Po vetëm mu, qenë s'ki ditë heq. S'kom ditë? Qenë s'ki ditë heq. E Po- tash, ba është kështë e le, mos më se fjalën që më nina e numë se e re, po, por po, që... po, po unë e pe di kur kom ardhë dhe ri, unë s'kom ditë sen se ty s'tu ka do këty dhe në nëstone. Ah, e mu që jo, s'po më mre, do ka që tash ti, që- të- tash ti nusja E, mirë. nga, ti Po. ma mirë merë mësu e qikën tonë, Po. se e kam e shumë e ndirë të huj, e atje, atje na, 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 na shajnë, na, na thëjnë që çfarë prind, se nusja e bëllë mirë është, po po nëjke, po vyke, po, e, e, mësohet ka da, ka dali, mëson, se na tjetër shpi, tjetër sene konë shpet vetin, tjetër këtu, shka pi rritë senet, kafja, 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 kafja që të vet, që të vet, qysh ki qef, që është në që vet, për qefit tanë. A pse ki mos- po mu, unë e korë me si e tham për gjonës. E pse ti në nëstone si thëshe pro, e, në që vetë në na jete po mu më thëshe ngoje në në teme, O, ti, ti mos këshër me nxjerrë natin në nësteme me nxjerrë Jo, s'me nuse. nxjerrë natin. Po sa i me që mëre kur ke ti? Allah i la zjotë Po, që me ty Allah i- s'folet. Hajt, hajt bërë çka Me dush. ty hajt. s'folet? Jo folet. Atëherë të që çka të të na jeme, qështu ki me bëhe. E tash ti muaj, ti na le gojen. Po, e, po, po, se po. sen s'ki ditë, për çka thon, sen s'ki ditë. Këtë në anë ti kam su. Sen s'ki që pas ditë. Po le Allah i le le këtë tim, le Unë s'kom ditë kur t'jam. Edhe tash s'po di apet. Unë edhe nuse s'pas na di, edhe vjerrë s'po disha. Unë as nuse s'po vi kam më po, as vjerrë. Hej, hej, qe, qe, hajde, fol, fol, po. hajde. E ani de, pjete. Hajde, fol, fol. Ej, po si njeri jam të thonë, le mo shuj, mo mos u gut, ka dole se këtë mohën, qa po gutesh? Nuse e reja, i mëson, sot e mëson e punë, nesër e mëson, po mësoj pak ma ka dole, mos e bërtet, se gjynah. E ka lanë familjen e vet, ka ardhë te na. Po dhe unë më kom pas familjen teme? Që këtë qëtë për vjeti me, unë u kry bre me ty puna jote, le tash mo. Unë jam të të folë për nuse gjynah, mos jenë gjynah, se për na gjona e kese. Rre, sot mundet të të bënë, sot s'mundet të bëni vetë, e ki edhe qikën e, që e bëni tash e sa, po do me ta qitë një kafe. Veç Allah hilja, zëtë mos bënë fjallë, e atër leje, hajde. Ti, a i blite bonat? A i ke ble fotat? Edhe disha që jam të harru diçka dreqin e ta. Pasha zoti ma. Ty be i pash men. O, me qatë men e vallahi po za tjeta. Ka zgjua që me ato e Sahati në 5 çu edhe shko bli më një herë pro. A bëse shkoj nesër për zotin. Mos i po dit gjithmonë me me mbrojt nënën tonë, e rijen tonë, e krejt e mu s'po di më mbrojtën, çu më një herë bli bona. A je tu nije? E mos bërtit se ti nesër. Po le nesër për zotin. Kush nesër? Kush nesër? Çu më një herë blini po. Po me? Po. Ani, unë shkoj për gjysë ore, shkoj edhe vi. Shko. Bona, se ti një një një. Shko. Se s'o rriti pa bona. S'o rri. S'o rri unë. Kur kesh nuse, ngoje nënën teme. Tashti ngoje rije. Unë gjithmonë t'i ngu njerëzt. Unë, unë, se kokna unë për këto pas na orë për një me rrektarice juve. Gjithmonë, unë i baj edhe vetë, se s'ni. Qysh i kur bo përpore i baj apet, po po m'vjen inati, qysh more sa herë interesant u mu më bo gabim, unë gabim, unë gabim, unë. Fu sot të zot, po. Edhe mu mi pru sufota, di që mi ka ble, ai s'ka mi pi, që për inati s'ka mi pi. Ha. Ishallah kup, veç e kom çu për inati edhe ato, veç që nusja, nusja e mirë, nana e mirë, krejt mirë, motrat e mia të mira, vllaznit e mi të mirë, qysh qillova unë e keqe? He zot as që Ej, heca unë po shkoj për t'i marrë ilaçe që më një po vi, Hajde, shko, hajde. Hajde. Bo, ku po shkon? O, po blej lej sot i fshijën e pak, lej. Kanë më i fshin ti? Puca. Jo, me babën, jo, vallahi. Po sa zotin jo? Ja. E pse, bo? Veti moti, fort mirë kokën, s'ki nevojë me fshi, që? Fort mirë kokën. Anë, për person të veshi ja. Jo, bjani, Ja, ja, po, as po, to s'ki nevojë. Në kam shapota. Kur një, më shumë një më mu, sot i kam durt edhe kam që të më punojnë mu. Kur me babën më se ba marak, po t'i ruja asoj që ajo pak po thuj, pak ma shumë, ma vedin, për mu, heq më se ki gale, që baba? Jo, babës, jo. Hej, jam të shumë shirë, mi able do ilaçe, po kësi, kallzon, apo do me të bli nej sen? Vallai babi, jo sen s'kam nevojë. Ja, ja, po shaki që, hajde shka. O, k- kam nevojë për një pasqyre të vogël, ama ose dia dhe ku do të me blej. Që si do pasqyre këtë vogla që janë qepet që si ja? Po, po. Po që s'din baba, o, ku me ta ble ma të mirën, hajt, mos e ba marak, hajt. Faleminderit shumë bab. Shku, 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 për në nina, që kthejna me një, hajt. O zot, dhe kishin kon keq si kë. O zot, ishin kon keq si kë. Sa mirë. Atëherë çka bën se? O, pasha Allahin gjatë Zabel, i shkon të më këtë gjumi që të. Veç ka ardhë baba, bam, bam, bam. Qu, hajde ma shpejt me shku në Zabel, a? Men të kresin të mja. A u lodhe? Vallaj, ball, pasha zotin ball se edhe kena met pa dru edhe. Ka qenë një dy kerra i bona, e duhet me marrë. Duhet me shku të na me marrë, po mirë. Ti shka bone? Më dhe i benë të njërë që tu fshi të drejtu të ditën. Ani, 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 që ashtu, këshyrë punë të shpijës kry, që të sene, shatë ka nevoj, edhe nonat një mën, edhe motrat një mën, edhe bëhet mirë. Valla për të njëri, s'është puna që po më ka as jote as motra jote. Që pa edhe nonat një mën e motra ish. Ja ti be heq. A din as që ka s'po ti me ke. Pse më në qa bo? Pasha A ka kriz naj sena, shka? Valla, njerë ka shtimojt me veti, po s'po moj, se ka që të mrena. Ama, erdhë njerë nana jote, për s'dyti më shtini me fshi. Fshi aty, fshi se ke bo mirë, s'pas ka mësu nana jote mirë, të në është ndrysht. A ne knejt që të në stop të më përzi, tani më shtini me fshi dritaret, atë gilinderat atë derën, këtë fshi, këtë durt akull më kanë bo, thejt kanë të mëra. Ani be gruja ani, ani, qëre, qëre sa mirë, qëre, ngam ti ke ardhë te une që tash, e kena me kalu mirë, e ta na dalë edhe në këshyrin sheher, një fustan të mirë, e kom po, ja kom vënu synin, hiq mos e bë Po marak. ti bes fustanet s'të vyt. Qatë nanën tone ka pak rahatoj se në s'moj, as motrën tone. Motra jote ven se më nimu mu qu, i thash, më shma qëto me ujë, a dhe më ndru ujën, ka shku naltë edhe s'ka ardhë heq më nimu ma. Lebe sot ti ma, qëre, më në sa me ka përcy sa ma mirë. Se unë i kom një pak do lofe, mos kujto që si kom një. Edhe babës ja shtina pak në vesh që mi fol në onës. Po ti vete, po rresi që qanë, s'po, s'po bën kur gja. Po, po du be me Veç kalu mas familjes mirë. tane, mu kërkon se më më ke lanë mu kështu, ana, shkejt. Jo pe krem, jo, mos u bë marak, qëre unë të nej gati, për që ato të kom marrë. Hizmetin ta baj që duhet. Nuk ban edhe, ani ka njerë, qëre, nona vetë që ashtu nxehet, ka njerë. Po s'do s'ban mja zonë për të madhe, mos ja zon për të madhe. Edhe motra jem, unë, hajtë se mos, edhe me nonën baba fol, mos u bën marak ti. Veç me ka përcy sa ma mirë. Po ti Mos na kishin në katuni se marrë me bo me një. Më nërë sa ma shumë i ka përcy. Edhe më thash, kam më ta ble një fustan më të mirë i kam më ta ble. Ja kam vënë synin. O vallaj s'po vjen fustani, pasha zote. Jam lëzët tan ditën këtë dur nuj më kanë vejt. Nuk e gjende as njëna mu quni, mu veç një trë, bile as ujë mu më ndru. Kam mu munu, ama s'badihova, Qe? atë Më nav, më nav sa të munësh. Që se ta zonë kryet me derë, veç unë kallëzon. Edhe unë ta na dal ju vikas. Se nuk ban kështu. Ajo nuk po nuk po më sheh si nuse, po më sheh si më kon armike e vetja. Rrëtari. Që Po, është ti po, naj- po, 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 po. Jo, jo, nuk ban kështu. Jo, sot mu ish ka përce mirë. Leja të usha thuj. Mos e nga. Hajde se me emën Zotit. Bile të kisha posti në krah tanë, po të mas nanës babës tanë. Po jo, Që po është se që edhe... thojnë atë po ban te. Po jo, jo, se edhe unë me ty jam, në krah në krah tonën jam. Mos e bë marak. Nuk labe vet. Do që të komorën, do të më dalë zat. Po, mirë që më kallëzove, se edhe pak kom një, po mirë që më kallëzove. Edhe mos u bë marak se kom u bë mirë, po Allah i la Zotit, apo që është më bo do vok se fashan ja lem, jo. Jam derë. Ani për të njështë tash që më. Hajt na shte edhe i jep pak, hiq mos i mos i maj mend që aty. Qashtu, qysh kallëzova unë, hajt se bëhet mirë. Ani, ani. Aj, sot. He, nona vakive dhe unë. Pa, nona jem i ka drejshnet. Keta ja i ka të drejshnin lake. Po, mo mëre se ti knusja, mo, se po një në i kush. Mo mëre se ti knusja. Ja. Po mirë, mas i thash babës me fol, të të minajt gati. He! Kesh njeri Sufin, ka thuni, tash më kesh edhe mu. Jo be, jo, s'ban. Ishalla s'ja pe zoti men se... Mirë, mirë, hajt ishalla. Edhe kjo e mirë që tash. Edhe ma bje bukun, edhe ka nis më ngu. He, he, lum janë për veti. Pasha zotin mirë. Zot, çfarë, shyqyr Zotit që të ka folë kaq bukur. O Zot, sikur me të pas vizatu për që E, u, këto fluk të mira, qyre çfarë vetlla. Yll be je yll, yll. Po, ty e no. Po vëlla, krejt po ma qon mallin tem kur jam kon e ri. Krejt sikur me të pas vizatue. Ku ta kisha marrë qët nuse bile nja po nja si ti. O Zot. Jo be kjo krejt e trollavtë është qe. Hiq, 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 sa s'po ja vrejke as, as me dit send qysh. Që për qato nona krejt ty ka me t'msu qysh mi bo me pun e me dur me marr e me temenu e me krejt o na kena tashti vakt ty ban more e pun desh mirë desh keq se tu mo polla qy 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 ti qëtu me mue kena mu knaqen Edhe nona të mëson krejt çka me bo e krejt kur t'shkojsh krejt katun isholla kan me marr lakmi çfar nuse ka me zbrit prej kerrit kur t'shkojsh. Hajt bre unë s'e kam me ta zdrit fytyrën edhe për bukuri jam si ti edhe Zoja. O nona kur o kon e ri o zot o zot po çfar hyzmeti më i kon ba vjerrem the ke the ke po po tutna me pi çaj që po s'muna qaq mirë që pe qet tet çaj e kisha pije pasha zotin se veç n'kom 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 i kom nejt jo po kjo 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 ish interesant me këto se di se di qysh hiq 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 ty qysh po duket me çka. Vallaj non s'e di hiq, a di ça më kujtu? Sot kur dola jashtë ma vone, ish kon tu la ato gilinderat kur ma vone, a po ma mush qëto me atë qët sen me ujë prat kofën, unë ku e preki atë sen me këtë dur, kam i bo thojt e kuq, harrova me të kallzu. Oh ti hangsha dur ty qyre me çfarë dur, me qëto dur e me qëti ty me punu. Dhe ke mu pshti mi la, unë kur s'i kum la po t'ja e laj asaj, për çka kena marrë ato, a është nuse? Nuse dhe nuse që... Mua s'um takon e no, unë du të më najtë Jo, më që ka... Ty të theke me ja bo, e? Mua më theke hajde një majo, hajde loje, si diçka i kum ro pishman që a martu, si sa në që po fol ka ajo, sa ti më. I ka ro pishman që e martu, jo që kam ti e shpitone, ti këtu veç ki me nejtën, me shku, me ndreq flokt, me, me vesh fustana të mirë, me dal, me kqyr n'pasqyre, mos me dal pa lidhje, ti bukuroshe je bre, bukuroshe. O deshta mi dredh sot qëto flokë, se qysh mu kam bo po. Ajo s'po dike mu i dredh, mejt, a qe, qështu ku mejt si çdo ditë. Ani, nona ti baj sonte si kocila që ti rrit ti ndreqe, e kur çohesh mëngjes krejt bon dredha dredha. Edhe ashtu e bukur, o zot që ke bukur duket. Bo mirë, se ajo për ato mos unë se për sen s'po vyke. Veç e kish gojën e madhe, punë s'po dike me bo, kurgjo hiq. As ti kurrë një tem një kafe s'e kum pi pi dorës asaj, hiq. Po çfarë nonës një kafe, ani ma baba jot ti dashtë zot, të thonën edhe ti s'ke ditë mue, merre me men të më thonë s'ke ditë. Ku, ku, zot. Edhe babën e pas ka bo për veti ajo që e bo oh, nuk e di. Hajde më si fal nuse se e mësuat e ri jashtë. Haj djallin, vllavin tem e ka marrë, e ka bo naj qysh e ka mashtru po baba që pas ka... Baba, baba, ma zi, ma zi, baba, baba, pasha zotin. Më ka çudi çka e bile më bani nervoz edhe kryet ma nisi të më dhimtë. A shumë, shumë, shumë. Çka me ja sipër të qysh. Leve non ti mos u ba marak. Na si zoja rrina. Po, më shokën a, po, ma. A e ta thirë me ta këshyre, hajtë, qëso, qëso më ja s'dur, s'ka marrë asana. Se ti t'ja kena që zullumin. Hiq. Veç ato gilindera i kalo dhe hajt. Po dhe ato me mësi i thash, mësi i thash. Çfarë ti, a si, kon, si shkon ti prek, bile. Jo, më çfarë ti? E ku fshin, e ku fshin. Po. Nuse! Oj nuse! Uq, uq, uq. Falena. Na, uq. Çka ke tu bo? Do punë t'i krysh atë. Po. Thash nëna jote që tho më ka mësu qështu mue. Nëna jote kur ke bo me ardh te burri, a të ka kallzu qysh do të sabah me ja marrë vjerrës dorën, a të ka mësu për qëto? Unë kam mësu që me marrë dorën, ama jo me, me marrë për çdo sabah me ta marrë dorën tyje. Qysh mi s'ka mësu për sabah? E aksham duhet me marrë vjehrrës dorën, a u çove, natën e mirë, e veç jem tu të kqyrën tej ku pe çan. Dej ku pe çan. Qysh njëherë nuk të ra nër men, a din me marrë dorë? Po. Hajde merrma dorën. Qysh me kështu, ku zot të du si t'pallzina. O zot, o zot. Qysh more? Kqyre çka, kaq e vogël a. Hajt çka, hajt. Kqyre mirë, kqyre. Qe, oh yll bre yll, qe. Qe, këto du të bardha ta knaqin edhe dorën teme ma knaqin. Ani, nonë, munona me mësu. A munohesh me mësu, a? A ta provoj edhe një herë. Çu, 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 hajt çu. Hajt çu, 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 hajt çu ban diçka. Hajt. Qërë më ti, o zot, o zot, lumja në hajtë. Qështu nonës do të me di që çdo sabah, jo, jo, Nona më ka mësua dhe që sa, sa, sa nuk diti. Edhe kur ma ka qitë kofën, veç e kom kqyr, po i tham një ditë tjetër. Me qatë poçovër që po thu, i ka fshi, kur ka ardhë, nuk i ka lo durt, e ka morr kofën, ma ka qitë kofën, po s'e kom pije, s'e kom pije, a baba jet, ja, çfarë ti, çika jame, o zot, o zot. Mos je lodh, pusho, pusho, që të nënës të krye. Shtriju ti që ka jam ti je te nëna jote pikën e sefas do të me ba. Ajo o martu, edhe ti kur të martohesh nënës do të me ngu vjerrën, me këqyr, krejt çka të mëson nëna si të çohesh e para do të m'u çu n'sabah, jo si kjo, hy, mes ditë ish çu edhe kurgjo s'kish bo, ti si të çohesh sabah hen me i fshi me ka krejt, i lan shkallët krejt, e ban punë të mirë çka jeme me m'u gëzu vjerra, jo qështu, e po, jo s'm ka thonë unë qysh me marrë dorën, o zot, o zot, o zot, o zot qysh muj, edhe një hasret, ta kishmi pas bile edhe ne njëna, ta kishmi marrë një tjetër ma të mirë, po kjo zot, Nuk di bile kisha mojtë me që ma tjetrën. Që, kisha mojtë me të mos pe gjojnë nuse si ti, që ka... O, zot. Çka e bojnë, unë se kena posat na fok. Ku me dit be qysh, qysh i pëlqej edhe djallit shto se. Ah, po baba jot vëlla, djali jam që e fi, që ka filonit e mirë, që ka filonit e mirë, hajt, hajt se sa. Baba the ke Zabeli let, fani leti për po, po, të ki lodh. Ej! O, Adrian, He, bob. qysh je? Ha, që, hajde. Qa bone, sa që që tash u ktheva? Allaj, bob. Pej Zabelia? Pej Zabeli. He, a bone? Bona i kërë, boll, bona, sa duhet. Hani, hani, bon, mirë. A do me shku dhe nesër? Se kam njetë munole, bob. Bravo. Qëtë javë, krejt, këtë javën po du me shku me bajt, se dhe i niron. Qa është të me Adrian, qa është të bre? Hajde, hajde, Ti bën dru, të në punë tjetër, që të bo, që në Hajde, mi. hajde, hajde, Ja, hajde. ja, s'jam të ardhë. Qa, bob, qa kisha O, qysh? ngam. He. Më thire Dauti, këshia. Tha Allah hile që deu kë shka unë, tha e kam një muhabet. Nuk e di për çka veç po shefe kqyri, për çka ka. Që, që, a lebe, bob, Dauti, qa paska Dauti që tash? Po leve që së në lovë, o, djali jam, ai kur thirr këshia, ai diçka, dikun ja ka thonë. Ku e di në çfarë pune, nuk e di, s'm tha kur gjë, tha, do kë ka unë se ku me të kallzu diçka. Ku, ku po shaj, ksha- ku kje ti, se s'kom po mati, mo. O, ha, ku kja shoh, mërë ti djalë, po që kënë na jetë e kanë herë. Kesh në qytet. Po, Jam kthy, unë ka porosit mi ja blej ila, ose të kum harru. Ta më nërë dhe në shpi, sa ula i lëth, më tha, he, shpejt me shku me mi blej, tha se kryet të të më kup. Që, merë i laqet, ja e pnomë se nga më, në të pe me një herë. Le ta pe njonën me një herë se ishte i dhinë kryet e mos ta rrok më shumë, a hajde pe be, bo, bani, po, ja, po. Hajde be, mrena, se s'm po bo mi kur bashkë, hajde që janë mbledh, hajde, hajde ta na Se shkoj. ka vakt ka dole se jeta e gatëm, lidhmi e bojmë llaf e ketë po ngam. He. Po shkoj te Daudin e ta kqyri çka të thonë. Hecin që të nalt, hec e lëll. Ka, be, bo, be, ti me këtë herë Dauti, herë ai qeti, Hajde. kur s'u në banën bashkë. Hec, hec, hec. Hajt, ngam. Nuk vanojna shumë. Mos u vana, Allah, Jo, mos jo. u vana se... Ma shumë të një orë, pa hec ti. Hajde, hajde. Hajt po shkoj te Daudi. le të- Ku, ku? Herë të Dauti, herë të Isufi, herë aty. Kur s'u bona. Qa u kjo punë poshtë? Hajde poshtë. Qe. Daute, mama, me këtë, hajde po. E atë që qonën tem, Zoti e bekoftë. O, do i më më mërdit të tupë. Po e gru! Po e gru! Falte njëre! Ku me ku të betu ka? O, që e beti lashtë. Ah, po sha zotin, keni s'më më hinë qef. He, shaki? Shumë ftoftë, mërdhen. Ah, ftoftë, shumë ftoftë i madh. Allah, bismillah. He, Baba beti njëre... Në gjendje, s'ke për ma bli një maqinë të ishav. Që që maqinë, që u maqinë. Hajde se maqinë, kur kush ka të nuk ka maqinë, maqinë. Hajde, loj, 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 hajde. O vallaj të njëri një shoqe eme ka maqinë. U martu baraz me mua, ajo ka. A, një shoqe jotja, që shoqe jotja. Hajde se kur të bëhun kismet, këshirmi e blina, hajde kam të ta blini një fustan, ti jam të thonë që O, fustan. nuk u të pasha zëti, nuk u të mvyt fustane. Së të mvyt, një maqinë me mujtë më ma blej. A ti pse se ke nxej ujin, duke ndash me vok ujin. Po e kum nxej po ftoft, a pas ftoft. O, zoti i madh, ha. Që kur së mushem. Edhe ajo nana jote me motrën tone nuk qenë asnjëherë asnjë hap me po mu një mu. Shuj, shuj, shuj se po të qëre. Hajde se foli unë me ta, mos mos u bën razi. Unë e foli me ta, ta, të të kom thonë që unë e foli Po me ta. dhe veç kam- po thu qëllë si të fol. A, vallaj, shumë ka gjithë mu, kur ka se ka gjithë. Po, ani Dur bese. aku mu ka ba as po të dhimën a. Qëre, qëre, hajde, jepi, jepi edhe pak, hajde se. Qëre, hajde bese unë e... Unë e di që e ki pak pi stresit, e ki pak pi nervozës me atë motrën teme, me atë nonën teme, po, mos u bën marak Po se... atë asnjë as ishin që të ndihmojnë heq. Vallaj të njëri ja bleva një maqinë, ja unë e mo nuk më qështu. Hajde se blej maqin, mos u bën nervoz. Ja, Hajde se dalim në ja, sherr, Ja, ta, më thonë, se më të thonë, le të më ndihmoj, thonë ndryshe, s'moj kështu. S'moj, jam të ngri. Po qyre ma shtrejt o maqina, po ma lirë, po, po na bjem, mi thonë motrës edhe nonës. Hajde se i tham motrës edhe nonës. A, edhe a, ne thuj pra. Po, që shpeshon atë, asnjë as ka mu qu, mu një mu. Hajde, hajde se të nimoj, që se s'pas ka, kimo. Jo, s'ka mo. Që, që se i pas ke kry gati. Pse të ka thonë aj sen mo? Qa bo mo? A ka kry aj sen? O të njëri thuj të që s'pe një në unë tonë. Thuj të që s'pe një. Po, po, be, po, po, qyre. Më thonë be, do të me kalu mire, një mshilë sytë ka një herë, mos me... Vëlloj bëllë bë, unë nuk për moj qëto. Nuk për moj. Ne, qështu pas ka orë puna, a? Po ti be. E vallaj, ka me fol. Fal, se baba jot po, po fole mu mirë, po sillet shumë mirë. Edhe unë po sillna mirë me to, ama unë me nënën tonë mu sill mirë, ajo po ma merr me, me të keq ma merr. Nuk të lon, mos e bën marak se nuk të lon me ik. Nuk të lon me ik. Loj edhe që të usha ki me lo, edhe unë e kam e shku të ne me ful me ta. Ja bese, nuk guxon gruaja mu m'hup mua. E mu mu idhnu. O, shka nuk të jam kumon? të të idhnu, po i të shumë që qanë i të mu duk që tash. A që që qanë, që qanë, që Të shbe t'liv- burri që qanë, Të të livdu, ketë janë të të livdu, ama unë për vetë që jam të të po jetë ty be. E, mja një zonin që ti burri tanë këtë na iti. O, Alo, si të më njofti kush jam unë. Ani be të një jani, që është ashtu. Hajde be mos e bën marak se Ka me bo diçka. Edhe qyre, Unë jam të skaldu që unë e mo nuk më qështu. Ja, blema një maqinë, ja thuj nanës tonë e motrës tonë le të më Mos a je qu pesh me atë maqin që tash maqin, po i kurkush s'ka. Kret i lajnë, asmana vet i lajnë dorë, Fatmira vet i lajnë dorë. Ti maqin, kurkush nuk ka në këtë katon maqin, ti sef të shpia por maqin. Ani të njëri, të, okej, me në qështu. Hajde se ja bojnë aty qysh. Qu hec, shkojnë na, bën ma gati një kafe. Zoti. Që do më më tranu? Mosha janë qu pesh, maqin. A se na maqin. Mi lau të isha. Lloks po dojnë. Ja bëj valloja, s'kena para. Sot më pupi kryet, o, sot po del, nuk del me ardh, nuk del, nuk del, nuk del, as e ban men që s'jem tu mujt, as e që polla nuk jam. Ku sot? Ku me ditë ku të marrë, u tranova, u tranova. Oj non, oj non çka kemi. Oj non. Çka mori, çka, fol, fol, Mami, mos më fol. fol. Të kallzu. Oj non s'moj. Fol, bre çka, fol, O fol. çka kemi. Çka? S'jam mirë, po tu na më bën më të bëj edhe ty marak. Hiq, unë qështu jam S'mora, qef, valla, hiq, më s'kish thonë. kam ban ma shumë, hiq më se ki O e gajle. kum një Hajde një, fol. e kum një për një maqinë tesha, fol ki diçka nusja. Çka? Valloj një maqinë e Maqinë përmenke, tesha, me bi. valloj, Po valloj, qysh e përmenke? Hajt, më se s'vje kjo sene, s'bot kur, ma që tesha ma e me, me çfarë pore po deka me bje? Valloj unë nuk e di Ku pi marka? Nashta nëna vet ja bjen atë maqinë. Se për me, për qëtu mujt ju. Ja Eh. valloj, unë, ajo bëll mirë, e kish vendos, fol ki shumë qartë. Kush e ka vendos? Sa Ajo. t'jam unë qëtu ju. E, unë edhe unë i kum lo në dorë korita o konën, ma e modhe si ke tavolin, veti kum lo, veti kum bler, e kjo, pi kajt na pas ka ardhë mëri kjo? Valloj unë nuk e di, qëtu e një jam të tranu, edhe unë. Oj, na unë s'u ba marakit se nëna kur se le këtë se më bo, hiq, Ku ku Hiq. për neve. hiq. Me çfarë pore unë s'pe kuptoj. Me pore, me pore, me na unë po, po kqyri veti që u tranuva, më tranut, më tranut. O, zot, o, zot, e ku me morra aja, ku me morr? Po ku te kanë ashtë e ka diktu që tu, me na që unë kam shku te mjeku. Na kur më Po. s'kina pas atë maqina sen. A e po menej ka maqinë ju, me po edhe që a ke po mori pikuri si ka desha të tesha, ja bliti djoli fistanit, se ka vesh kur, Ja, valloj. ke ngrohtë e këshive, me qatje lek, qashtë tap, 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 e që t'ke qojin. As me pos respekt që kanë orë musafir, me shku më vesh, më ndrue. Ja, e të në çfarë tesha pas ka me lo, e pisi ka orë goti qatje lek se ka ik. E valla na unë kena me i pangur bok. Jo, non, jo, jo, se nona kufsha qëtu e s'ti ka morë atë pore kur hiq. Hiq, mos u bë- bën gole ti. Hiq që ka e mos u tot, hiq. Hiq. Vallaj Çfarë nuk ti e di me nona heq. nuk, nuk ja le ato, hiq. Po, tesha, se shumë tesha ka aja. Që sa jena ti Shumë. mbledh ato pore, na e të dosh me bli maqinë zëja. Oh, unë edhe me gjyrpon kum punu e, e ti, ti shit shaminjat, e mi bo porta e zoja, po me ne ka vja bli maqinën. Hajt, nonës më se ki beter të heq. Shka o bre gjithë kjo po tjerë me tranu, një Shka ka të le është? tranu. Shka e ko, shka ko? Unë e Ja, ja, trant ja. jam, unë e trant jam. Jo me se si e të, Ju, kush ta vesh tash ju. ty ju në kur Po, gjo, po, vesh ti- të po po tjera të va fjallë U të dhe se, pësi e kena Po, mos kur një herë më shumë presin një- Ja, vesh mos marrë këtë shpi. Ja. Edhe ti më isha ki e kon me amën më shka. More po me ditë isha kum një hec na bërtat neve. Pa jo vallaj pas një isha kini, hajku, hajde do. Fol. Ja valla po ki me thon ku ku, po s'po dija heqa më të thon, se po tranush në Pa, kanë të. vallaj tash e të vështime me nuk pak ma fell, po në shpi isha ka mujt me ndodh, më me djalin e po është mirë, ju mirë, nusja është mirë, çka ka me ndodh? Po de, nusja mirë është, mirë. Pikurit më ke shku ti, una i bora të mi ilaçet, Ka ilaçe, po, më? ilaçet, ku? Po, ti kom ble ilaçe, ti kom ble, po mos e Ku pa mi ke marra. ble, ku A jam? veç merr të ilaçet i ma, po fal në fjalë tamën. Ka dalin e të më ka thënë jashtë, Ha? shka ko, ku ja ka dhonë që ka? Hajde, Po ka shi jashtë i po, çashtu Mm. të najt, e një tat nusën tënde për me këni maqin, maqin teshav. Mashin tesha? Çashtu e një ta unë e valloj po. Po prit prit, nusja lëp ke mashin tesha. Po, po, lëp ke. E ku na i thej ke, ku na, dën të bërtita, ku na i thej Me ke? një qik, me një shoqë të vetë folke. The ke ka me ble një maqin teshav. Ja, valla, një moj, shyqyr, ai pas ka porë ta? E valloj nuk e di ai ko por ata si ko, po e ke seriozisht. Po ani shka për bën tragikin e ta blen, i pështojnë edhe na, i lojnë edhe ma shpesh, edhe ajo i pështon e, i punë të vjeta, ju, ju duken pak ma letë, e mi kry. Ajo me porët e juve, kuj ka ajo porët e veta? Që- Ai, ja, valla, Që edhe? qysh me me Se porë ti të me na? më shumë, po Qa valla të po. po? Jo, që kam, jo, jo, mos e bën nervoz, ani ti mos e bën nervoz. Ka dole se e fulmin për këtë punë. Ja, bas, na si kena mundësit. Ja, mi pas mundësit, pse ju, me ble maqin tesha. Valla, qëtu, me te pija, me këtë i kishmi ndrove, me tesha tëra, me këtë, po, na nuk i kem rënë. Ani, kena mbledh pak pare, pa aty në aty e rrugë, ditë se. A që e di. Pa ajo që aty e ko qëllimin që Që atë aty e pore ka më di Pa mo. kush i kallzoj më na çoj E ka valla pare? kush i ka Valla, kallzu, dhe nuk ju e jeni di. të fol shumë ju kallzoj, ej, apo më lëni rahat që tem, a dalun e dal? Pi u kallxoj, e tana deshtë dhe në kryet, deshtë të çaut ketë që të bën mani. Edhe ti e ke rrit menën pak, jem të po. Ja, valla, sa për mu, po, nuse e mirë. Ja, nuse e mirë po, po ti e ke po. Ej, mos vërtet. Mos vërtet se po nani s'ban bre. Ju kum thonë, petëm që ky fillim më i vështirë për ta se kemi po. Jo, valla shumë i vështirë. Fillim sa ka orë të ditë me lyp maqinë. Këtu që të ma... Këshi tokë kur s'ka maqinë kjo e ri. Ani, mos E ri, vërtet, ka valla, dole. po, E po, po, thirrë, po. e E. vetmi, ka dal, ka dole. Qysh po menon me blet maqinë, ka i merr parët, nashta i ka thonë ata baba i vet, nëna i vet, nëna vet, që po t'jam me parët, lini maqinë. Alo, ma mirë për neve, për neve s'na kushton, veç kena me lidhë në ujë që aty Po, dhe po, hajde se të te, punon, te, po, unë e mollë. Ti kish aty. Ja, i sholla, Ish ty kam i jetë sholla. më ta bëj maqinë. Ja, valla, prete. ja, Po pse më po Prete. menani veç kërë? Se te babai vet i kish me maqina, me Ja, vet. e, ja, diçka, nga. Mos u bëni nervoz. Re, e thirr me nusen, e thirr me dhe djalin, ul me bisedojmë e vetmi. Edhe ju veç për maqinë, po shumë, për shumë sene, që vallahi pak edhe ju jeni të teprova. Që kaq. More ka një qika shka i të funin Po atë bo, të pru. ti shkon puna me bleje vet, e unë e kisha një të thonë kam me ble një maqinë. S'kish thonë kam kam ma ble një maqinë tesha, apo si diçka thash diçka. Dhe kanë me ma ble, ka me numër është për të vetë, kanë me ma ble, ata. Hajde për të Valloj na kurse e pora e ble maqina jo, s'ka me shku. Hej, shumë e këtë ma vetë, lene, po shoh. Po kryt, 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 ti kum blej ilaçe, ata ai ki Ku janë ilaçet? Qysh ku janë? Ku janë ilaçet? Hajt, hajt, ku janë? Unë, unë, unë të prit që që mi bje. Djali ti ka bro, po shkaj të fol. Çfarë djali mos mi ka Qysh bro? qysh ku i kinon? Çu, çu. Valla jeni u krejt atë, as kanë një, as të nusi aty, hajt. Po sha zotin ti kum blej ilaçe. Krejt jeni po mos këtu u mba qani, për mu. se tu janë polla për mua, unë e shoh. A, ne, As ne. djalit, as tyje. O, me na ka Hajde, dushe. hajde bili djali e po nuse, po ti shka e tranuse. Ja, Ja. Ti, ti. Ej, unë e dore s'po mu me ju. Hajt, hajt se vi ma vënë e bojnë Allah. Shë. Allah i Ku ja, janë zotin, qika zotin, në ilaçe, E ku valla janë? unë Ai. s'po po heq. Çfarë ti me edhe unë e kqyra, aty po ti s'ja kërkon. Hala i ka ble heq ka harru. Çfarë ti më e mo që ashtu hajt. Ta kqyrmi. Edhe Hajt, kërë. si ta shko gjaj. Shko be, mi hajt, po që du, hajt, si ja i. Kujt tha që ka jo? Qysh? Kujt ja ka jo, që tha? Djali tha e kum dhënë, tha, po djali, Mori u mu koni kish pru, hajt. O ty bese kam qatë gojle, kam gojlen e qësoj maqinës. Hajt që ke më së ban marak. Hajtë, sot daj një që po dalë, po me atë, valla. Që sa e kum se- bërë plan? Që, që sa ty be vallë im ka marrë molli më të pa dhe veç të na për shpe. Ja, mu valla i që më rrije që do. Çka ka nëjë sen të rej? Pse, valla që është ki gripe. Ti që shu kalon? Valla mirë, mirë, mirë. Me virën që është e njëjta. Oh, Shkaj të vetë për vjerën, pa ajo më ka shtru zullumin me gjitha punatën tane, ma dreq. Hala më keq, se Po hala ma zitu ma bo, moj, te? Me që është e njëjtë, valla mu Te jam të mësu me knaq. ato. Aja më orë kur po fol qaq. Dhe s'pja ze për të madhe, o pasha zotin, nuk e, nuk e ki iden çka të mbo. Ta ma një drejt që që i bët, ajo shkon një hejt, mi prish, thot si ke ndrejt. Shka s'mos i thon burrit tem, vjerit tem, shka s'mos për mua. Nuk u të nal heq të fol, heq, heq, bele i thash burrit tem atë më herët. Qofse janë nis me bo qështu qështu llapo llapo, unë s'valloj se në duraj. Se se në duraj në të nona eme unë kon ndryshe, të këtë të këtë valloj s'moj me nejt, mo. S'moj me Valla. duru. Shumë e kushtër e vjera. Shumë shtrik, shumë shtrik. Mhm. Pasha zotin, zote thima ka bo. Edhe ti ki qëllu e urt. Uf. Fali, më i fali, ajtë se dhe ashtu. Po sh- Edhe mos me fol apet e ki që ki mu po. Bile kështu me fillim. Me fillim kallzoj. O, s'po guxoj heq, zalli i bau më i zau, se më njerë të gjuhë, tik tik më njerë. S'po duroj, pasha zotin e jo. Edhe në këtë ftoft, o te me maqinë, që më kallzove që e ke ble maqinën. Mm. Te me maqinë, n- i, i, i të gnosh ti, ti la teshat. Po beri, beri në erdhe të anë në. Zot ku t'la jo, zot i madh me dita jo që... Tani tuat beri. Po nuk e Se ti nuk më sa guxoj, ti s'guxoj, s'guxoj. E i thash burrit tem që se nuk ma blejnë ose, ose të kur më trëthone edhe vjerës teme le të më ndihmojnë, ose le të më ndihmojnë ose le të blejmë një maqinë se ndryshe s'maj, që durt, akull më- po më bohon, thoj tuk dhe më mra. S'ki fare, valla, Pasha tash zotin. E kjo ku në u dasan, s'po di më, no? Kjo veç, a jam mirë, pse s'po do mi ndreq flokë? Po, po, ja, s'po di këtë tërsa, veç më këshqyrë mbas syre. Po, qashtu? Qysh po duket anej kënej? Mm. Vallahi veç ai vjehrri jem, Allahu e rujt ato. A do të më veç çka po do me të ble, a ki nevojë për naj sen, a do kështu shumë shumë njeri i mirë, shumë. A këto dyja, kap njënës më shet tjetrës. Bile ti shkon veç vjehrra, edhe kjo dytë ashtu ka bo. Zot i madh, Allahu i vir, i bekoft. Se di ty be. E ky burrë është mirë, a? O, ky qyqan, be, ky qyqan, qashtu, shka ti thot nana, mas nana, qashtu, bravo. S'kam shka i bo, qashtu mo. Valla bëllë i të hekë edhe ti. Pasha zotin për. Po edhe ti me shtroja zullumin. Më konë se ti ja shtroj zullumin, valla, hajtë se qaq ma keq ma mirë, valla. Le ta dim pak Po, tutën. O, s'mërë që i bo kësaj sen, sa ajo shtriga, shtrig plak. Valla qashtu edhe vjehrra, më konë fillim me mua. Unë e kam ty me të keq me po që s'pi shkon thash ti qa po fol ana aja veç amen po bën. Edhe ti bënja qashtu. Po ti Po prish shka mi ba moj. që i bëcanet ti që të ti shpalu. Edhe aja si të bën një punë shko e prish ja. Hiq mesele. Po qysh me guxuaj? Hajt moj edhe kur të ati e ke bo, thuj jo moj, ti thuj edhe nonë që unë s'bëj kësi punë. O, ajo dreq është, ajo dreq. Hajt se që ku me bo? Sa ki burrën e vjehrrën kratan. Aja sa së O, më vëlla. burre. Edhe që të kur të marrë në i sen. Kush, a ti më ki O, më në, o, në, o, në, ajo sen veç prek, ajo veç ashtu dhe të maru. Qika e më e mirë, anej kënej. O, veç, ato dyja veç bashkë, sen s'bojnë, sen s'munimojnë. Veç mu këtë mi kalon dërë. Valla mu konë se ti asoj edhe kokën kur ja kisha qitë, e kisha mush me kry. Në të mirë thë që të më ngërkotë. O, ti be. Ta në citët e kisha bo. Hajt moj, e. Po, u myt, moj, më burri jam. Hajt sa, ku po me di, ti veç i thu ju, se kum bo ane. Po, e din që përveç me e kërkos E e merr qëtë pak me të kafe. mirë edhe. Ti be se ki keq. Anë Thuj të i laqe mi gabim ka se kum lanë. di që kry, po, ku me Mi di ka që lanë do i sheqer. laqe, mi jam shef. O, Kush tani nuk e vjera s'durët. jute? Po, jo, moj burri jam. Po, thash, mi jam shef që ato tani s'durët, kur se pin ato lë ma zib ma bën. Ju se jam e heq, ha. Shefi. Hiq më se Se ti ty e mirë e kimja, po që të mja nis. Mm. Edhe, po mu ma shtrua lë ma shumë zullume, shka thu? Po jo, më se se din që ti ja kem shef. Po e din që veçon i baj keq asaj në, menon që ajo veçon asaj i baj keq. Më konë se ti hisi aja. Hajt në tarshen shpirti që të blera thush. Votër, shka po bon shto ti ti për marak? Oj, më të rëmë të rëmë. Unë të rëmë. Po këshire me smuje tonë të krytë të tanë, shka, shka po tanin ti, shka blen, shka s'blen, shka. Qysh mi motër s'më tani? Po qysh po unë e myt me ti bo ato porët i mledhën e me se që i kum bo për me shku e na për mjek, e kjo maqinë e blej pa unë mirë. Po, a ti kanë po ato pore që Po me siguri mi pas kam po ti kune që qëtu i kam, unë të bëllim shi, jam ndrova venin, po s'po di çka me bo e. Ja, Ti mu po të shi. ngëm kam. Ti mos bën zon një herë, kur të lipin pore, jo, thuj unë e kom harxhi te mjeke dhe kam shku te mjeke, ti hes mos bën zon. Shka do le të bën, burrë e gru, shka do le të bën. Ndojnë më më tranu, be motër. Këshyre ti, këshyre ti dhimt e tua, këtë në trutllët prap. Mor prap ti hëllë qyre dhimt e tua. Po do me ble maqin, ble, ble nënës, edhe unë e bëllë kum hjek thuj të lo, me kërita, ka disa kërita thuj të jull teshat e loj e vëku. Oj motër, inshallah zoti nuk ta sill ty që si muse. Qyre, kejt që shtu. Krejt i ka kthy. Krejt, po krejt janë që shtu. Me po. Fillit hec për porë, le të blen. A po, mos jep. Jo. Mos jep. Ja. Po jo mi më të me pos te për njeri a jep, se për evlat i kam. Po s'kam more, kam e morën, kam e morë, po s'kqyri more që jam e smut. Shko ti te mjeki, kontrollo, e heqi pak këtë dhimtën e kryes, e heqi këtë mos meno, vetë tu menuan keq, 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 meno një herë mirë që ki mu shnosh, e ki me bo mirë. Edhe shka të net boj. Qysh me menu, ta ma nashta thë dënë një zoti më të bo ma mirë ta bum ta gjumi të keq edhe si e qika, o pasha një zet këtu të ramu. E harrova kryet, bëllë të mllim, bëllë të mllim, Kur kish një qika? Që keq një mujna bërë të fol bashkë me djarin, të i lyp maqin. E maqina shka, që kujt jo maqina ma mirë se dora edhe plus i zvoglon të isha. I zvoglon. Oj motër, leja se që tash të po dojnë qështu, ne t'i voglon, ne t'i lon, ne t'i shpërlon, edhe mos i lon, ti këqyr kryet e tanë. Ne ta blin ti mos ju dil përpara. Mos ju dil, atë ti po mos jave. Ec. Oj motër. E mu kom e porët veta të ta bine dhe unë s'po përzina se s'jam tranu, mu krytë të më s'jam e çmendur. Pa ke hik të lon Po. dora, alo po do ti mi lon dorë. Që? Hesi, e ki qikën, këqyre, këqyre kryet e tanë, kapi shko kontrollov edhe i fshin që aty, edhe s'guxon me përmend ma qikë. Ti motra i ma mirë se... Vëlloj be motër që shtë dhune dita dita. Dita dita se bash mi nuk Që jam edhe pak me shfry njeri zemër me tani se Po, po. me ko me fry. Pasha një zot edhe ky, burri jam, krejt, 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 o kthy anej. Krejt, Ku? shkot, thot ajo. Ja, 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 ja. Qështu ja? O, që dy dita të ri, Ata po. nuk rrinë shpi. Jo, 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 ai knau që ty, se Ata nuk rrinë shpi, nuk e di se lejti një herë këshyre të në shka. As së fotat, as së fotat, që sa herë i tham shko, thash, blemi s'mi ka pru. E, e, ka Ja, ja. pru për në shta, ku me ditë. Jo, vëllai, për që ato dhe është atë hecim të më kujtë. Po, heq dhe ti, fill për narkon kryet e tanë. Fill për narkon. Nuk ban. Mi shti veti ciklet, çka do në të bojnë. U, ku fill dhe ta blejnë. Bleni nënës bleni. Bëllë ku mlarë thujnë nëna në durë. Qysh më i motër ajo korito ku më e mo se kjo që që ta olin, pasha zoti kur s'ni më i kas me derë. Ujin se le mo me la tesha. Po, Ti e desh ka ku bjeke, mo ku mos më lënë të këtë Krejt. Po, po, duhet çka Që do në si jena bre gjitha ta njerëz? Që? Po si je po po dojnë ma Një ma mut let, veti, ma dy let. vjerrini qik, një qik mo. Ma let po dojnë, Po, ma let. Se z- nuk po dojnë me hek sikur na që kena hek. Nga me vokujin, E e dumaj, meqme, boll mu do këtë laft. Boll mu do këtë. A, të Shka laftë. dule meqme kjo, ha? Ku ko sa trullafta? Ku? Jo, trullafta na jena. Na që kena hek jena trullafta. E ma men, që së gjysh me zvoza, me mush, me ujë që u ngrishin dim të tëna me të shlis Me thy akull. E me qitë me më, po mi shpeta, s'kish mi ven kërkon, e sen, e krejt, na i zonshin kallablik i madh. Ku? Po ti, Mi shti me të lloj mirë jena. e po, Çfarë krye? e tëna pse pi thuj jo, bleje në mos thuj. Ani, bleje. A ki pare? E që të thuj? Jo, jo. Jo, S'kish bre, ka hec. S'ki shka me bon ti. Jo, valla. Kurse po dojnë me ble, ble. Që atë ka po që ke ardhë? Po ani, motër, ndosht. Qysh, mu, O të bo punë ashta. Po, të gjitha të punë, ka o ty me, me s'me me, me fula, sene. Ashta s'ka po, po. S'm ka po, s'm ka po, se vjen, vjen. Vjen. Qika ku të shkoj, dule? Qika dule, qika si qike, motër, a qike do ta bëj grua. Aha, Ja, motër, ani, se na shta bashkë janë të ushqim, janë të Po, tjerë. jo, vëlla, hiq mos Aj. shtina, mos ta ko goli. Që ti më them, Qika boj- le të knau që. Po ja Se- golën vetit, mos ja goja sojna, sha blin, sha, sha s'blin. Hiq, Po, po, mi- ani në unës, a më kokni të blia ku. E ku mot pare, a të punu djoli, në kun. Po, i ka e sa punon djali motër maqinë, s'mund me ble. Po na shta i motër, So pare. e blin pak këtë rrugë, pak Po, në po, qëtë po, rrugë. po, po, po. Ti, mos i shti vetë, po këqyre vetin. Jo. Këqyre vetin e mos u... Unë tranun, unë tranun, unë tranun. Ja. A ke pina i së fot? Jo, jo, jo. Ej, o mirë, qa mërë, qo, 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 hes, qo, O, bo, ka qo dole. vjen marrë, Ka dole. baba të i mërë, të rasi, si, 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 Ka dole. Be bab ti e di që unë gjithë çuna kur të vish ti? Po e di gjithë, e shka u bon tash që s'më qysh? O bab, maruva, o bab, maruva, valla. Qa ki bre, maru të ketë, maroja nëna jote atje, maruve ti, maroj ky. Veç edhe unë e marova me thonë se s'ka mjetë, kjo shpi të tërgush. Po ti jam çove në mal. Po edhe? Pa leje be bab, ati mali ja kum pa sherrin, ja kum pa. Shka u po bre, bije me malin, s'ko kus ja shka sherrin, po rri për zotin. Na ati... Jetë mali e ka hongër ka njo. Po e ka hongër, po si kitë janë taksirat, po hajtë mësëm, po bëja i gore, po për me, shka u po bre? O pasha zotin bab, ti m'shu, ti m'shu një lisi cakis, karshi cakisa, o ketë kroi më ka dalë pi venit, po më du. Që, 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 për që ato ma? Po pse mërë s'po ka zemër drejt që thonë, që, ka dole? Mo, mo, mo se Shu, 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 mos ban shumë fjalë. Ec, se s'ka ra plumi. Ec ka dole, drejt edhe pak, edhe pak, edhe pak. Qa të rri, mos um livret, mos um livret. Shuj, ka dole, qëtu ha? Qaty, qaty, qaty. Po, po, o, po, mos e trësë. Shuj, Po si e të e niti dhe Shuj, bre, jam të thonë se e dijën e këtë dhimë, o, sa herë të bobës i ka lujt kroi, i ka dorë për venit, po. Vallahi unë vet, fa, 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 7 herë, 10 herë, e të gjithë qanë veti. Po të ja, rinia si dhe, po, për zot. Shuj, ama që të, ama liro, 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 mos është në. Hajde, të një, he? Ma mirë, ma mirë. Ma mirë. Oh, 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 qa? Që shë, ma mirë, kishe ti, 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 më mos më konë unë, që s'kishe nejt një muj e rauti, që të, ja krau, ja kja, ja kja. A, më knaqe, bo, Shuj, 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 një zë mos tani. Po ti s'ko çfarë mos mu. Trase, trase. Shme me bon dru, alo, na me që të dru edhe të jetu. Merë dru, të bën për neve, bën për me shitën, një o që. A, po sa He, a unë se. Mirë, mirë. Hajde një veti gishtat, një veti gishtat shkët. Qështu, qështu. Hajde pak më shpejt. A, mirë. Mirë, ama mirë. Hes, hes, pështetën. Edhe mos një vetë një një Hajde. Edhe pak, qashtu, shtej. Oh. A je mirë, thash? E, qëta është të Qa është të vrevir, e i, por të... A ne që bo marak ju, një sytit, po ngëm. A di shka erdha? Më ma kry një selam. Që selam, ha bo të gjithë ke pa selame? Ja, ja. He, kena me që të fola. Jo, jo, ma kry, jo, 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 ngam, mos u gut, prit. Unë tash jam të të furë, po këtë punë s'ma me ditë kush. Unë e te. Po, ti e di që unë e kurrë s'kom fol për këtë zënë se e kena fol, na? Nusja, nusja jote, ka porosit, ka porosit, një pasqyrë me marrë. Që, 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 me këshyrë veti. Le tash ti, mos e, ai sa është, merre e jep qëtë, anite, që që bova ta ka ble, që ishe pason ble më një pasqyrë, shumë, shumë kish, përvyke shumë, apo një, një, tjetra është, Hej, po s'po di. A? Po, po. Qërë në sy. Po ti e di be që... Qërë në sy. Po, po, jo, po, se ti e di që llaf, për mi nuk e. Ti unë e gjithë kom fol me ty, ti e di. A, mos më sërdi këtë, këtë, ngam se për me punë serioze. Mos të marrë vesh kërkush. As, as nona, as motra, as kërkush që unë e ti edhe nusja, apo një. A, po, po, pse fëmija po dhonë, e, ngam tash. Pse po ti, ti e di që unë Po nga bre, mos fol shumë. Shkova në sheher me ble pasqyrën, e bleva pasqyrën. Tu e ble pasqyrën, kur ai shitësi, hej, tha kam diçka të lirë e të mirë. Thash hajde pra i ku, çka është ajo? Tha qështu, qështu. A pe merr, më do në sallë, e marra. E shka është? Nga, pasha zotin, si e kom po, e kom di që Veç kjo nuse s'ka mi bon të aman, o zot, o zot, po mirë ka mi ranë. Nga, mos e ban me të madhe se po na nin, apo nin, ngam qështu, qëtë fat dukat, has dukat të ky, unë ka thonë ai shitësi taman dukat kështu pa hile, merre qështu, qysh po ta jap unë, ja jep nusës, po në ta mshef, në sy grus, në sy nënës tane, mas ta nënë fort. Edhe në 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 të arun ka pak se kahre na ban. Apo nin? Ani, ani, bob, tu. A ma kryn qëto? Jo, po shoh se të të kryjë. Unë e muj mi adhon edhe vetë. Po ty po tham, ma mirë se edhe ti e në qëtë pak ma shumë. Jo, të kena punu pak, e kena mbledh do pare, tabletën qëto, a më marrë. A mi thonë që baba ma ka, ta ka bërë? Bashkë, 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 bashkë. Anite. Ani. A e kryn? Më shife qëtë. Nga, po shoh që të mirë, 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 si ta marrë mene që kjo po shumë mirë, edhe i, edhe ja, anite. Ose, kur t'jeni edhe në aksham, ose që dush. Veç mos e bani me të madhe. Se këtu kris lufta masanej, a po merr vesh ajo. U kry Qështu, pak me babën, a ki nej sen me më kallzu? Shnet u bon fto babë, se më kjo kur ta lis me këtë kënë. Hajde, që është bo, hajde se të dhem pak, po të lirohet. A u kry? Hajde be babë u kry. Shkova, shkova. T'u bon shnet, hajde. Hajde ka dole. Hajde. E kry, no? Jo, të kështë. Hajde me beki, hajde me babë që kur, kur s'ka ndodhë për mime. Hajde. Hajde se aty ma. Hajde. Mare ky baba jem. Këtë lirë. Pasqyrën. I lum jem për veti. Pa. A të më shku? Nuse, o, oj nuse. Nuse. Fal baba. Qesh, nga. Shko te delja. Rri pak me të. Kish punu shumë mal, e po geti ka e ka lujt krajin, ki thonë ky vendi. E unë pak jam gjesha e qita në vend, po ti rri me të se deri sa ta zë gjumi. Ani baba tani. Hajde ka dal. Edhe pusho pak. Pusho se unë mytje. Qy qy. Hajde. O të mire. Afra, afra. E shka bone? O ti veç atë ti pa lutë të isha kesh, po baba më thirri tha. Me nej pak shtë me tyre, e vrojtë e krojnë shema. Allah, e kom sakatu. E kom sakatu po mirë, mirë, apet, shema. A do më ta ngjesh pak? Jo, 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 se mos e vrek, se ma kanë gjesh baba. Ma baba ma kanë gjesh, ma ka qitë ven. Po, veç thirra më të pa pak qëtu se, vallaj. O ti një në zabe, ai gore ty be vallaj, kam e shkoj, kam i palu të tesha, tani më trena Tesha ti pa, që tesha ti pa lënë, po hajtë se, veç po deshta më të pa pak, po, që, edhe deshta më të kallzu diçka, po, atë në një një kush. Jo, jo, shka Qyre? po? Se e kam, e kam një amanet për babës. Shka është më i sen? E shumë që tash, qyre, mos ka bë me fol me kërkan heq. O, a pas ka bleja? Qyre, shaj ke porosit me bli, nuk e di shaj ke dhënë në ti. Mi pas që. Ha, që, që, që të knaqësh tash. Sot, po mirë. Pas, E, shaki. ti mja këmë rozaj, këta shka Po, shumë, sa e të kjera atë. Alloj po, pise Hes për te, po më shërë, mos e më shërë dha, se po nani ne kush. Shefe mos ta shubi. Unë në marrë, marrë uva, e ti pas qyre, ja kam ra zajt. Unë ta ma shef tyrën teme shem, po. Ta ditën të qatë, të qatë runë. Që s'pas ka arru baba jetë ma blej. E, po qyre. Ha? Po du më të kallzu dhe diçka. He? Veç du më të gëzu shumë. Mos ka bë me kërkan heq. Amo, fjalën më ma dhama. Më kryti një, shka ba? Pret, ka dole ti shah bomën e ja, so, si po në Qyre. Qyre. Baba, tha që ta manet. A më keni ble orja? Qyre, nga, qyre. Mos ka bë me vnu, me vnu mos e vnat. Maje, maje më shefe. As ta shujnë ata qirë se ku kusha bo më tona. A, që steka qka? A, se jo të Qyre, qyre. Nga, nga, nga. Mos ka bë me vnu. Pasha zotin ka ullët shpia kejt. Jo, më stani të njëre, më stani. E, që ta është? Ta këshu i që pashtë. O ti mos e vna, mos e vna. O, hajtë se ramë që të është me me utrën. O pasha zotin ki me kallë fesat me këtë. A më pas ka i? Po qysh s'ka hije? Po mos e vna, vn- më shefe, më shefe se me bom, më ta po pasha musafin s'krye. Vish fesat me ka. Hajtë më stani pa pikë gole të. O, zoti ma të shikon këtë si ja. Qyre, mos ka po me vnu. O, Hiç jo, ne po jo, ta. më stani, më stani. Se bone po ti mos më thuj të naj kom ditës. Jo, jo, më stani, se im shefe tash të tisha të E. të. Haj çu, çu hec bama një kafe, çu. Çu. Ante një. Banëm diçka me, me hamra, me pija, se ta ditën malje më konë edhe pshep me, me, me krasem kur qysh. More, he, aj baba, njerë s'kam, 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 s'kam. I dha lirë, pas qyre. A, zoti, së pi.